أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Falënderimet dhe lavdërimet i takojnë vetëm Allahut Dhul Xhelal, falje dhe ndihmë vetëm prej tij kërkojmë. Salavatet dhe selamet tona qofshin mbi të dërguarin ton të fundit, mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që kanë qenë, janë dhe do jenë në rrugën e drejtë, në rrugën e Islamit deri në ditën e gjykimit. Allahun Dhul Xhelal e falenderojmë, i cili na tuboi në këtë natë dhe në këtë vend të bekuar, në këtë atmosferë të bukur, për ta përmendur Allahun Dhul Xhelal dhe për të forcuar lidhjet tona. Të nderuar besimtar, vëllezër dhe motra, të nderuar imam, përfaqësues të këshillëve të xhamive, mysafir dhe dashamir të fesë, i nderuar dhe shumë i respektuar mifti i miftenisë së Strugës, Haxhi Adi Efendi Murtishi, i nderuar sekretari i cili për arsye se për namazin e akşamit të na bashkangjitet më pas, pra Haxhi Shefit Efendi Ajredini, e nderuar operativ e miftenisë së Strugës, të nderuar bashkëpunëtor. Pra sonte me lejen e Allahut Dhul Xhelal jemi bërë bashkë në këtë program të bukur fetar të organizuar nga Xhamia Mustafa Çelebi në bashkëpunim me mifteninë e Strugës, i cili i jep dritë dhe bukuri jo vetëm kësaj xhamie, por edhe zemrave tona. Sonte fjala e Allahut Dhul Xhelal u ngrit në këtë xhami me zërin e bukur të mysafirit ton nga Kumanova, Zotriut Nderim Alimi, i cili e hapi këtë manifestim me madhështinë e Kur'anit famëlar të fjalën e Allahut Dhul Xhelal. Fjala që e shëron shpirtin dhe e forcon zemrën tonë. Allahu e shpërblet dhe i shtof begatit e tij në jetë dhe dijen e tij.
Me shumë respekt e përshëndesim dhe imamët e kësaj xhamie, të nderuarin dhe shumë të respektuarin Haxhi Hafiz Jusuf Efendi Hajrullahu, së bashku me kolegun e tij Izet Efendi Nexhipi, të cilët me përkushtim janë munduar që ky program të jetë sa më i bukur dhe dinjitos. Sonte me ne janë edhe mysafirët e nderuar nga Presheva, Kumanova dhe Shkupi, të cilët me zërin dhe përkushtimin e tyre do të na falin një mbrëmje të paharrueshme, pra duke filluar me të nderuarin Nusret Kurtishi, Almi Shaqiri, Nderim Alimi dhe Nafidan Miftari. Zërat e tyre janë njehon e shpirti dhe kujtes për zemrat që e kërkojnë Allahu Xhelal. Një përshëndetje të veçantë dhe falënderimi sinqert shkon për këshillin e xhamisë Mustafa Çelebi, gjithashtu cilët me përkushtim dhe dashuri janë munduar që ky program të ketë vlerë tek ne. Dhe tani, pa e zgjatur edhe më shumë, dua që me shumë respekt dhe në shenjë mirënjohje të ftoj imamin e kësaj xhamie me një fjalë të shkurtër përshëndetëse imamin Haxhi Jusuf Efendi Hajrullahu për fjalën e pritse. Bismillahirrahmanirrahim. Falenderojmë Allahun e madhëruar, dërgojmë selam dhe salavatin i Muhammedin a.s. Fillimisht i nderuar muftinisë së rrugës, Adi Efendi Murtishi, i nderuar operative muftinisë së rrugës, të nderuar xhallar, të nderuar pranishëm dhe musafir, edhe enkas të nderuar ekip dhe klani mrekullueshëm, Nusret Kurtishi bashkërisht me kolegët e tij. Mirë se keni ardhur në Strug, mirë se keni ardhur pikërisht në xhamien Mustafa Çelebi, me shpresë të kalojmë sonte natë të paharrueshme sikur që e potencoj parafolësin kolegu. Unë nuk du fare asgjë përbos një falendrim mirënjohje sinqert, sidomos për këto musafirë enkas, duke përkujtuar veten dhe të tjerë, duke nisur nga parimi fetar, ku thotë i dërguari i Allahut, men lem yashkurillah, lem yashkurillah, ai cili nuk është falendrues dhe mirënjohës ndaj njerëzve, ky nuk është falendrues dhe mirënjohës ndaj Allahut. Andaj unë si imam dhe hatibi i kësaj xhamisë, paralelisht me gjithë këto kolegët e mi, shpreh mirënjohje dhe falëndrime të sinqerta që i shkojnë apo dedikohen ekipit, klanit, Nusret Kurtishit bashkërisht me kolegë, duke lutur Allahun që t'i japë suksese, bereqete, mirënjohje të mira në këtë dynja dhe botën tjetër. Kazëllahum. Selamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allahu e shpërbleft Hoxhën për fjalët e tij dhe për mikpritjen. Tash, duke qenë se nuk duhet të zgjasim më shumë, prandaj kam derin të ftoj për të mbajtur mesazhin, këshillën e këtij programi fetar, pra për të dhënë këshillën e këtij programi fetar, e ftoj miftiun e Strugës Haxhi Adi Efendi Murtishi na drejtohet me disa fjalë. Allahu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falënderimet dhe lavdërimet e Allahut të xhelalat dhe falënderojmë dhe për të ndihmën dhe falë kërkojmë. Falënderojmë Allahun të xhelal për çdo mundësi e cila na jepet që neve të dëshmojmë se i takojmë këtë dinë të Allahut të xhelal dhe jemi ummeti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Selam dhe selavat dërgojmë të dashurit tonë, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të pastër, shokëve të tij besnik dhe mimbar ummetit që shprehin kelimin shahadet deri në ditën e gjykimit. Të nderuar imam të kësaj xhamie, Hafiz Jusuf Efendi Hajrullahi dhe Izet Efendi Nexhipi, i nderuar sekretar pranë muftinisë Haxhi Shefit Efendi Hajredini, i nderuar operativ, i nderuar imam, i nderuar musafir me në krye Nusret Kurtishin, Nafidan Miftari, Alim Shaqirin dhe Nderim Alimi, i nderuar ju xhamat që sonte keni ndarë kohë që të jeni me ne bashkërisht këtu, për të cilën nga shumë porosi të cilat neve kemi,
janë porosit të artë të dërguarit tonë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam dhe unë do të mundohem të veçoj disa nga to. Në qoftë se kujtojmë se para një muaj e gjysëm jehona e Ramazanit tingëllonte në çdo xhami ku gjallëronte zemrat tona. Dhe dal nga dalë në muajin Sheval filluam të jemi disi të heshtur dhe të përgjumur dhe në muajin Dhul-Qa'da përsëri duam të gjallërojmë vetveten duke u përgatitur për hax. Por ja që patëm rastin sonte këtu në mesin tonë të kemi zëra të bukur, të cilat do të reflektojnë nëpërmjet veshit tonë deri tek zemra jonë. Nëse do të marrim dhuntit që Allahu Dhul Xhelal na ka dhënë, siç është dëgjimi, siç është shikimi, siç është zëri, të gjitha këto janë begati shumë të mëdha për të cilat padyshim ne do të jemi falendërues ndaj Allahut Dhul Xhelal. Dhe po ju përkujtoj ju dhe vetvetes rastin kur tregon Allah Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se një njeri pasi kishte bërë ibadet për shumë vite, dhe Allahu Dhul Xhelal kishte vendosur ta gradoj me xhenet duke thënë mirë një robin tim me mëshirën time dhe dërgojeni në xhenet. Dhe ai kërkoi që Allahu Dhul Xhelal ta dërgojë në xhenet për punët të cilat ai kishte vepruar. Dhe kur Allahu Dhul Xhelal e ktheu në mizan në kandar, nuk pati mundësi të revanshohet vetëm shikimi, apo mund ta marrë vetëm dëgjimin. Dhe pasi që Allahu Dhul Xhelal na ka dhënë dëgjimin dhe dëgjimi, shikimi, të gjitha këto burimin e kanë në zemër, është lukthi ai i cili tret ushqimin, është truri ai i cili sonde do të tresi informacionin nga teksti që do të dëgjojmë nga ilahit e bukura, dhe është zemra ajo e cila tretën lumturinë, kënaqësinë, harmoninë, besimin në Allahun Dhul Xhelal. Dhe sonte ne të reflektojmë këta zëra të bukur, duke i dëgjuar me vëmendje, me kujdes, të cilat do të gjallërojnë jo vetëm zemrat tona, por të na japin një fllatë prej fllatit të bukur që ne kemi liçenin, ashtu që ne të kemi një fllatë inshallah deri në vazhdimsi të jetës tonë. Nëse ne duam të dimë se veprat të cilat neve i veprojnë na kanë bazë në jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të rastisim në një moment kur i dashur jon Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam i thot Abdullah ibn Mas'udit: "O Abdullah, më jep një kënaqësi, më gjallëro zemrën time me leximin e Kuranit." Por nëse duam të dimë se po me kaside, me poezi, ka patur një rast të tillë, po edhe këtë ka pasur. Kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njëri nga sahabët të cilët në fillim thurte poezinë të kundërt të Muhamedit alayhis salam, në vazhdimsi e pa se Islami është dritë, e pa se Islami është nur, e pa se Islami është hak dhe vërtet, kaloi nga ana e Muhamedit Mustafa sallallahu alaihi wasallam dhe Muhamedi alayhis salam kërkoi që të thuri kaside, poezi për pejgamberin alayhis salam. Prandaj ne të shfrytëzojmë rastin me qetësim dhe vëmendje më të madhe, duke dëgjuar zërat e bukur. Ne kemi dëgjuar, por kështu nga afër sonte është kënaqësia më e madhe. Zërat e Nusret Kurtishit, për të cilat herë flasim për mezhliset tona se sa bukur këndon, dhe neve alhamdulillah sonte na u mësuar që kemi në mesin tonë. Edhe një herë një falenderim për vëllain tonë Nusret Kurtishin, na Fidan Miftarin, Alim Shaqin dhe Nderim Alimin, të cilët ndanë kohë prej kohës së tyre të vlefshme, me një fjalë të vogël, thjesht për të arritur kënaqësinë e Allahut Dhul Xhelal në këto mezhlise, që janë pjesë e xheneteve në tokë, dhe thash Zotin inshallah Allahu Dhul Xhelal për çdo një jetë të mirë të cilën e kemi, padyshim se Allahu Dhul Xhelal na shpërblen. Dhe një herë faleminderit këshillit të kësaj xhamie, faleminderit xhamatit që janë pjesë e të gjitha manifestimeve tona, të cilat ne bëjmë në kuadër të Bashkisë Fetare Islame të Tunisën, dhe Allahu Dhul Xhelal bashkërisht si jemi në këtë xhami, Allahu Dhul Xhelal na mëson të jemi vëllezër dhe në botën tjetër, duke përfituar dhe duke shijuar mirësitë e xhenetit. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu e shpërblet Miftiun për mesazhet e tij të qartë dhe frymëzues. Allahu e ruaj dhe i dhash suksese në misionin e tij që i bën mësuar. Dhe tani
Vëllezër të dashur dhe motra, është momenti më i ëmbël i kësaj mbrëmje dhe ajo për cilën neve kemi ardhur dhe jemi grupuar këtu, të dëgjojmë zërin që e lartëson dashurinë për Zotin, që preket në çdo varg dhe jehon në çdo zemër. Grupi i ilahive, pra edhe një herë me Nusret Kurtishin, Almin Shaqirin, Derim Alimin dhe Fidan Miftarin, Allahu i shpërblef për mundin, rrugën, zërin dhe shpirtin që e sillin në çdo prezantim. Fjalë për ju. Assalamu alaikum, para se të fillojmë të këndojmë desha edhe unë të them diçka. Fillimisht ju përshëndes me Assalamu alaikum. Besoj që sonte është kënaqësi për neve që jemi para jush. Shpresoj që me atë që ne do të bëjmë, ta gëzojmë vetëm një zemër. E nëse ne gëzojmë sonte një zemër, shpresoj në shpërblimin e Allahut të Madh. Faleminderit, Zoti ju rujt. Salatullah, salamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, salamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, salamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, salamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, salamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, salamullah, aleyke ya Resulallah. Başnadır peygamberi në cennet kishon vend. Fale i lutej për mua të mjeri, mos me nda për gjehennem. Fale i lutej për mua të mjeri, mos me nda për gjehennem. Salatullah, salamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, salamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, salamullah, aleyke ya Resulallah. Gjithë më shmi vor budrite, qoj një zak, por si val, të vështirat e kësaj dite, krejt umetit ja kam fal. Të vështirat e kësaj dite, krejt umetit ja kam fal. Salatullah, salamullah, aleyke ya Resulallah. Salatullah, salamullah, aleyke ya Habiballah. Salatullah, salamullah, aleyke ya Resulallah. Kush të ka kriju, e t'ka bën dynja, kush t'ka bo me një, e t'ka bo me pa. Kush të ka kriju, e t'ka bën dynja, kush t'ka bo me një, e t'ka bo me pa. Allahu Allah, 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 Allahu Allah.
ka zbukurum me të mira plot të ka furnizum. Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Kush të do ka shumë e t'ka udhëzu, kush e meriton me falenderu. Kush të do ka shumë e t'ka udhëzu, kush e meriton me falenderu. Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Kush të ka kriju ti dha ta sy me patër botën për plot mrekulli. Kush të ka kriju ti dha ta sy me patër botën për plot mrekulli. Allahu Allah, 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 Allahu Allah.
zemra më qetësohet kur e tros me zemër. Muhammedin me kelindi, popullin islam e bindi, predikimin aty filloj, tërë jetën ja kushtoj. Predikimin aty filloj, tërë jetën ja kushtoj. Bejtullah hajde të shkoj, Qabën e ta vizitoj, I uruar është ai vend, Allahun duke përmen. I uruar është ai vend, Allahun duke përmen. Medinën ta vizitoj, Muhammedi ku jetoj, ta shoh vendin jet ku ndroj, një fatiha t'ja këndoj. Ta shoh vendin jet ku ndroj, një fatiha t'ja këndoj. Bejtullah hajde të shkoj, Qabën e ta vizitoj, I uruar është ai vend, Allahun duke përmen. I uruar është ai vend, Allahun duke përmen. Flijojnë kurban për Allah, në Arafat të bëjnë dua, Safa Merwe të vrapoj, ujin Zemzem të shijoj. Safa Merwe të vrapoj, ujin Zemzem të shijoj. Bejtullah hajde të shkoj, Qabën e ta vizitoj, I uruar është ai vend, Allahun duke përmen. I uruar është ai vend, Allahun duke përmen. Edhe këtë vitu sa shkova, por të tjera t'i bërcova, o haqin qoni selam, se për qoben zemram qom. O haqim qani selam, se për qoben zemram qom. Bejtullah hajde të shkoj, Qabën e ta vizitoj, I uruar është ai vend, Allahun duke përmen. I uruar është ai vend, Allahun duke përmen. O gjo, na të rego sa kina hapsirë, o gjo, se ne... A di që të shku punë, kështë të shku të bo ma... Maran e maran. Unë o gjo kam t'i qka veç për me thonë, dhe me thonë, në kësi nivellit të gjëshmërije, unë e sote për herë të pare të prezentu. Ju falenderoj nga zemra për kulturën dhe për respektin që na bëni neve. Zoti ju shpërblet. Faleminderit.
Allah, po të lutem pa jam da, mos më marr nga kjo dynja, pa thënë la ilahe illallah. Allah, kur të nisem unë tek ti, t'jesh i knaqur ja Rabbi, unë nuk njoh tjetër dashni. Sa herë që marr fryma, Zoti ma bekon, sa herë unë të haroj, ti kur nuk ma haron. Sa herë unë për ulem, afrohem drejt teje, të mirat e tua, Zot nisem drejt meje. Allah, po të lutem pa jam da, mos me marr nga kjo dynja, po tha la ilahe illallah. Allah, kur të nisem unë tek ti, t'jesh i knaqur ja Rabbi, unë nuk njoh tjetër dashni. Sa herë që marr fryma, Zoti ma bekon, sa herë unë të haroj, ti kur nuk ma haron. Sa herë unë për ulem, afrohem drejt teje, të mirat e tua, Zot nisem drejt meje. Allah, po të lutem pa jam da, mos me marr nga kjo dynja, po tha la ilahe illallah. Allah, kur të nisem unë tek ti, t'jesh i knaqur ja Rabbi, unë nuk njoh tjetër dashni. Gurgullon lumina cennet, Allahun duke përmen, kur bilbilat fluturojnë Allah. Allah, Allah, gjithë një thonë, kur bilbilat fluturojnë Allah. Allah, Allah, gjithë një thonë. Në gjennetin Darusselam, të mirat e Zotit fund nuk ka, s'ka mundi me hidherim. Allah, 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 o shpëtim, s'ka mundi me hidherim. Allah, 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 o shpëtim. Në gjennetin e Naim, besimtarët gjenë gëzim, gjithçka syri nuk ka pa. Allah, Allah, Allah e ke pa, gjithçka
Jam shqiptar me plis, zemrën plot iman. Jam feja islame, sunnet e Kur'an. Kemi shumë marmiq, si sot e si tjerë. Gjithmon ju pengon, kombi me gjithë. Jam Kosova me Shqipni, jam besnike për zotni, prej Prishtine në Tiran, në bashkon një ezan, më thon shkupe kumano, gostivari me teto, jam me vite për beqar, muslimane shqipëtar, jam Kosova me Shqipni, jam besnike për zotni, prej Prishtine në Tiran, në bashkon një ezan, më thën shkupe kumano, më thën struga me teto, jam me vite kur beqar, muslimane shqipëtar. Të lutem o Zot, mbrëmje agim, dërgo shumë më shqip, mbi popullin tim. Ne jemi një trup, jemi një litar, na dërgo fitore, o Zot sa më par. Jam Kosova me Shqipni, jam besnike për zotni, prej Prishtine në Tiran, në bashkon një ezan, më thën shkupe kumano, më thën struga me teto, jam me vite kur beqar, muslimane shqipëtar. Unë nuk e di, këtu në xhami do të kërkoj leje nga ju, unë ja kam kushtu një ilahi komandantit legjendar Adem Jasharit. Nëse mundëm të vëndërgjë, pa tjetër, po, faleminderit. Mirë, super. E thot zemra e shkrumdora, për trimni këngës jamora. E thot zemra e shkrumdora, për trimni këngës jamora. Muslimana i zog shqiptari, baca jona Adem Jashari. Muslimana i zog shqiptari, baca jona Adem Jashari. Në syfir pushka kërsete, filloj luftën me një shtete. Në syfir pushka kërsete, filloj luftën me një shtete. Ashtu baba e kishte dukue, jam me vdek, jam me fitue. Ashtu baba e kishte dukue, jam me vdek, jam me fitue. Bac Ademi i Jasharve, komandanti i shqiptarve. Bac Ademi
janona që t'kali, nuk harove emri. Dashur të pranishëm xhami me qenë se Struga është e njohur që ka shumë gurbetçar. Unë si Nusret kam shumë respekt për ata, me qenë se në fillimet e mia janë gurbetçarët që ma kanë zgjatë dorën e që unë sot kam brit deri këtu ku jam. I falenderoj nga zemra, unë bashkë me gjithë juve dhe ju dërgojmë selam atje në parkim ku jam. Dhe lusim Zotin e Madh që t'i ruaj nga ato që janë dhe nga ato që shkojnë. Ju çojmë selam dhe i përshëndesim njëri ai gurbeti. Faleminderit. Qaj me lote i oqeani, sa ka marrë mali vatani. O gurbet shpirtin ma thove, prej vendlidjes ti kundave. O gurbet shpirtin ma thove, prej vendlidjes ti kundave. E kam haru kangën e djepit, Tu jetuar vet gurbeti. tjera që falen të shtete, Tjera male, tjera tete. Tjera që folen të shtete, tjera male, tjera tete. Ka marrë mali për vendin tim, pritëm nanë se jam t'u i kthije. Pritëm nanë se jam t'u i ardh, është vendlidja djelle hane. Pritëm nanë se jam t'u i ardh, është vendlidja djelle hane. e vend më t'mis ka se jona, Shumë janë mira troje tona. e jam gatun këtë vend që shmi, Pritëm nane se jam t'u i kthije. Jam gatun këtë vend që shmi, pritëm nane se jam t'u i kthije. Pritëm nane se jam t'u i kthije. Të dashur me qenë se ne jemi musliman, alhamdulillah, por jemi me këmbë dhe shqiptar. Është një këmbë, besoj shumica nga ju e dini, Shqipërinë e dua se jam shqiptar. Ai thotë, Kosovën e dua se jam kosovar. Unë e kam ndru këtë vargur e ditës. E kam bo Shqipërinë e dua se jam shqiptar. Këtë fe fort e dua se jam musliman. Faleminderit. Shqipërinë e dua se jam shqiptar, këtë fe forte dua se jam musliman. Shqipërinë e dua se jam shqiptar, këtë fe forte dua se jam musliman. e jetar jekon, ana shkele, Malim djek për më vete, gjithmon malim do gjindi, për Kosovë
rinë dua se jam shqiptar, këtë fe forte dua se jam musliman. Shqipërinë dua se jam shqiptar, këtë fe forte dua se jam musliman. Gjithmonë zemër do t'i mbaje, si dy sytë nuk mund t'i mbaje. Kush për qanë mirë le tha di, a Kosovë nuk ka Shqipëri. Kush për qanë mirë le tha di, a Kosovë nuk ka Shqipëri. Shqipërinë dua se jam shqiptar, këtë fe forte dua se jam musliman. Shqipërinë dua se jam shqiptar, këtë fe forte dua se jam musliman. Fisa, ku e kënojni? Po, mas këto. Unë jam t'i shkrujt hoxhës që jam t'i tërhera, më duket sa t'i pa hoxhë. Faleminderit hoxhë i dashur. Unë me sa kam informacion, këtë vit në Haç nga Struga do të shkojnë 160 haxheri. Unë nuk zova fort, me ju thonë drejtën, mirë po edhe tjetra që ishte deri 2028 që ishin bomba rezervimet, alhamdulillah. Me qenë se është koha e haxhit tash, unë do të këndoj ilahi për haxhin dhe i përshëndes nga zemra gjithë ata haxhierë, mirë po edhe sekretari që do të udhtoj bashkë me muftiun besoj. E lusim Zotin e Madh që t'ua pranoj. Ne ju përshëndesim nga zemra i dashur mufti, i dashur sekretar dhe gjithë ata tjerë që do të vinë bashkë me ju në atë vend të shenjtë me një ilahi kushtuar haxhit. Faleminderit. Qabe moje bukurje, t'ka beku i madhi Zot, zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mot. Qabe moje bukurje, t'ka beku i madhi Zot, zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mot. Ko e haxhi kur vjen, veni vën, sum zem, mali zemrën ma vret. Loti lotin se pret, loti lotin se pret. Ko e haxhi kur vjen, veni vën, sum zem, mali zemrën ma vret. Loti lotin se pret, loti lotin se pret. Qabe moje bukurje, t'ka beku i madhi Zot, zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mot. Qabe moje bukurje, t'ka beku i madhi Zot, zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mot. A nuk ka vend për mu në Mekë, me shku ati hramun me vesh. Fyra ime t'busqesh, fyra ime t'busqesh. A nuk ka vend për mu në Mekë, me shku ati hramun me vesh. Fyra ime t'busqesh, fyra ime t'busqesh. Qabe moje bukurje, t'ka beku i madhi Zot, zemra ime është atje,
për çdo vjetë, për çdo mot. Qabe moje, bukur jetë, t'ka beku I madhi Zot, zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mot. Qabe zemra të don, krenaria jon, shumë miliona nife, kibleti e për ne, kibleti e për ne. Qabe zemra të don, krenaria jon, shumë miliona nife, kibleti e për ne, kibleti e për ne. Qabe moje, bukur jetë, t'ka beku I madhi Zot, zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mot. Qabe moje, bukur jetë, t'ka beku I madhi Zot, zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mot. I dashur mufti, sigurisht, ndoshta nga këto 160 vend që do të vinë me juve në aq, sigur të shkon dikush bedel për nonën ose për babën. Unë para 4 viteve kam këndu një ilahi, jam bedel për nonën, me cilën dua t'i përshëndes veçanërisht ata që do të ndajnë nga koha, do t'japin nga pasuria e tyre, për shku për t'ja kry babës ose nonës një obligim. Edhe lut Zotin e madh që ata të shkojnë në shëndoshë mirë dhe të kthejnë shëndoshë mirë me as pranuar inshallah. Erdhëm qave jam bede, për ty nam qafrim nuk me, tu e bana gjim po mjedh njotina për ty, pas rahmet Zotin. Sa shumë nam për mua u lute, shkove tash zemrën ma kute, e sa shumë për ty kam ma, inshallah ma ke bohala. Ti shekon ma I gjallë ghala, ta vafinna bashk me ba. Safa Merwa saj me kry, kisha bajt në krak të mi. Mine edhe Arafat, po boj lutje si qdo nat. Zoti ma vena taku, në gjennet bashk me jetu. Jam bedel për nanën, haqin po e kry. Zoti ma pranoje, po të lutem ty. Jam bedel për nanën, shumë po bojtua. Rrugën derim me ke, me lote kam la. Më kujtohet kur m'ke thon, pa haqnanën mos me lan. Kur Allahu t'jep mundësi, haqin nanës me ja kry. Ti sheka majna me mu, në Medine bashk me shku. Qefi maj madh I dynjas, me I dhon selam Mustafas. Lotët e mi në këtje, tu bafshin lum në gjennet. Haqin nanun po ta kry, djalit lutet për ty. Sot bedelan erdhave, po e krya ta manet. Zoti ma ve pas ka
Maf pranoje, po të lutem ty. Jam bedel për narën, shumë po bëjtua. Rrugën delin Mekë, me lote kam la. Dëshuri në zemër e ka, sikur unë as kush nuk të do, veç jenë me sy me të pa, lumbofsha për ty Resul Allah, veç jenë me sy Lumbofsha për ty Resul Allah. Selam të bëjnë trojet tona ja Resul Allah. Sa ka marrë mali me t'pa ja Habib Allah. Shëmbëll tyra ma e mirë ja Nabi Allah. Ja Rasul, ja Habib, ja Nabi Allah. Selam të bëjnë trojet tona ja Rasul Allah. Sa ka marrë mali me t'pa ja Habib Allah. Shëmbëll tyra ma e mirë ja Nabi Allah. Ya Rasul, ya Habib, ya Nabi Allah. Krejtim me diti të pason, e gjithë bota foli mirë për ty. Emri dhe zalim në jeshon, dhe prajo dhe sunneti jo. Emri dhe zalim në jeshon, dhe prajo dhe sunneti jo. Selam të bëjnë trojet tona ja Rasul Allah. Sa ka marrë mali me t'pa ja Habib Allah. Shëmbëll tyra ma e mirë ja Nabi Allah. Ja Rasul, ja Habib, ja Nabi Allah. Selam të bëjnë trojet tona ja Rasul Allah. Sa ka marrë mali me t'pa ja Habib Allah. Shëmbëll tyra ma e mirë ja Nabi Allah. Ya Rasul, ya Habib, ya Nabi Allah. E kuptova që është dynjaja, është rejsh me fund e kyr. E kuptova që është dynjaja, është rejsh me fund e kryr. Kan
fund vujtje dhe se faja te Allahu keme u kthi te Allahu keme u kthi se atje është pa thumësia atje vdekje mas do t'ket se atje është pa thumësia atje vdekje mas do t'ket I drejtoj lutjet e mia na shpërblezon me gjennet na shpërblezon me gjennet sa shpejt haron insani arestar është në këtë jetë sa shpejt haron insani arestar është në këtë jetë a kanë